Si të shkoj rjedha e bisedimeve të Kosovës me Serbinë, cila është ideja prapa ekipit negociator të qeverisë dhe cili do të ishte koordinimi me presidentin Thaçi, çka mund të pritet në takimin e radhës të paralajmëruar me buj, me shtator dhe si a mund të pritet që deri në fund të vitit, siç përllogaritet nga disa qartë, që mund të ketë një marrëveshje ndërmjet Kosovës së Serbisë. Në anën tjetër, si është duke punuar qeveria e Kosovës ka me çështjet e mbetura të veteranëve dhe për iniciativat e opozitës për si thonë shkuan zgjedhje të reja. Për këto sot ndodhem në kabinetin e kryeministrit të Kosovës dhe falënderit për mundësinë, zoti kryeministër. Faleminderit Adriatik, unë ju kam ardhur te ju në studio disa herë, më mirë që sot ju kemi këtu. Faleminderit që erdhët. Për ato nisat ju them mirë se Rubikon, po më ra mend se ndodhem te ju. Jo, faleminderit shumë. Dhe po e xhirojmë, pra është ora 3:20, pra 15:20, ka zhvillime sot, po për shkak të agjendës, pra filloj me seancën. Kishte një seancë për cilën edhe AK-ja kishte dhënë nënshkrimet për një konizim të dialogut me Serbinë, pastaj u paraqit edhe ideja e ekipit negociator. Çka ndodhi? Do të thotë një kërkesë për një seancë ku do të nxjerrë një rezolutë nga parlamenti, me cilën edhe një herë do të konfirmohej paqënueshmëria e territorit të vendit, edhe kufive të vendit, është diçka logjike. Edhe mendojmë se është diçka e drejtë për parlamentin, për të zgjedhurit. Edhe aleanca dhe unë e mbështesim, pra jemi dakord. Megjithatë, vetëm një vendim i tillë i parlamentit ku thot vetëm çka nuk bën, pa dhënë edhe ndonjë opsion veprues, e nxjerr Kosovën në pozitë më të pafavorshme në planin ndërkombëtar, në kohën kur po synojmë liberalizimin e vizave. Tani çdo sinjal i Prishtinës vlerësohet. I çfarë do natyre tek vendimarrësit. Edhe nga dëshira që Kosova të çon dy sinjale, të parin se çka bën, pra se kemi një ekip uniteti, në këtë rast të qeverisë dhe të parlamentit dhe shoqërisë civile, dhe po ashtu ka dhe një vendim parlamentit, pra të një rezolute që i obligohet ose e respektojmë. Unë i kam propozuar parlamentit, pra, në këtë rast delegacionin e Kosovës, që e kryeson zoti Limaj, po që përbet nga zëvendëskryeministrat të tjerë, edhe ku kam lënë vendin për kështu. Për fat keq, nuk është lexuar drejt kjo dëshirë e mirë ose ky qëllim i mirë i qeverisë dhe imi. Tani kanë lind dyshime, s'po i beson më kur kuj askuj ose kur kush dikuj. Më vjen keq që nuk e kanë lexuar drejt në opozitë. Ishte një mundësi reale, me thonë, okej, ju po na japni një pjesë delegacionit si qeveri, u votojmë, edhe tani ne kërkojmë për këtyre një platformë, njëkohësisht ju sugjerojmë ju që parlamentit të voton një rezolut, pra elementi dytë i punës, në mënyrë që këta të kenë obligimet e qarta që kushtetuta na obligon edhe do të mbrohet tërësia territoriale e suverenitetit. Mosardhja e opozitës në të rast e bëri të mvarur pra votimin e delegacionit, krejtësisht edhe nga lista serbe, e cila në të rast po hetohet që nuk është e vendosur për votë. Pa lista serbe nuk ka vendosur për votë. Po, të thotë, ata janë të paqartë në vendimin e tyre për votë, për pjesëmarrjen në votim, që rezulton pastaj edhe me quorum, me pamundësi të votës. Pra është një farë situatë ta quaj ashtu pat në këtë rast, edhe më vjen keq që ndodhi kështu. Ti qartësojmë 2-3 momentume tash. A mbeti pak vonë që të formohet ose të propozohet ekipi i unitetit kur tashmë edhe ju kishit dhënë mbështetjen për një seancë tjetër dhe për këtë arsye edhe mosbesimi i opozitës se u pasi diçka si edhje plurësysh. Kanë drejt opozita, ata mund mendojnë që kjo ka qenë vetëm një dëshirë e qeverisë, vetëm si një farë mënyrë me u aminu atë rezolutën. Mi po na alarmun ata që janë vërtet mish të Kosovës të vërtet. Tha mund të lexohet vendimi juaj vetëm si dëshirë, mos me ecë dialogu. Nëse sjepni një element tjetër me cilin ju tregoni se jeni për dialog, e dëshironi me vazhdu dialogu. Në këtë rast për opozitën ishte edhe ma lehtë se në këtë listën e emrave nuk ishte emri i presidentit që këta e kontestojnë të rast. Faksi shasun, as kryetari Veseli, ne ju dham krejtësisht njerëz ta quaj ashtu që nuk kanë qenë objekti kundërshtimit të opozitës, edhe ishte një mundësi reale, pra, me kriju Kosova ekipin e vetë, pra delegacionin e vetë, që
Menoj që nuk o lezu sakt nga opozita, se menoj që ka qenë një mundësi bukur e artë në këtë rast, me kriju një bazë përfaqësuese, të cilën e obligon ti, qoftë me një rezolut, qoftë me një platformë. Edhe kjo ka qenë, menoj pra, arsyeja pse ka ndohë kjo, ishte që mos qohet vetëm një sinjal, vetëm jo me shpëtu Thaqin, ose me shpëtu mandatin e presidentit, por me shpëtu Kosovën nga mundësia që shumë vendimarrës me lexu se Kosova si ka rënd për me vazhdu dialogu, se ka do probleme e din çka s'po don, edhe si ndodh zakonisht Serbis me ia dhon kreditet, ne me na denu qoftë në liberalizim viza. Pra unë jam në presion të madh. Edhe me këtë ne kam përmendur çështjen e liberalizimit vizave. Po janë të lidhura besha. Ta zon unë gjithkohon kriterë, pse na përmendim për çdo shka. Po jo, doni ta keni të qartë. Don ne na lexojnë çdo sinjal që shkon prej Kosovës. Tani unë duhet punoj që të ruhet kredibiliteti i institucioneve të rendit dhe të ligjit. E dini rastin që kishim i prokurorit me veteranët, ishte një çështje e vështirë, deklarimi i publikatoj që në goditje në pikërisht në agendën tonë që kem para nesh, besoj që kem të kalu, se u vërtetu që qeveria ka kry pjesën e vetë punës. Duhet të vazhdojmë me krijimin e besimit në rendeligjë, kem pas 2 nominime që janë vlerësu mirë, është drejtori i inspektoratit policor që është një zonë, nga ata rekrutueshtë dhe në ata që kanë marrë pjesë në intervistim, dhe drejtorin e policisë, zotin Qala. Jemi vlerësu mirë edhe për drejtorin e burgjeve, zotin Adriatik. Pra këtë janë disa zhvillime që kanë dorë që në 30 ligjit, po që vlerësimi e lartë. Tani më duhet vazhdoj me era, prioritetet, me mëson, ju keni pa takime që jem detyru me edhe është rrezik, po ju tham edhe një herë, me au prish disponimin ministrave të jashtëm, ministrave të brendshëm të qeverive, me ndonjë veprim që s'lexohet drejt nga ta, se unë e di që as opozita se ka qëllimin, se s'janë kundër dialogut, po nuk o mirë me quhe vetëm një sinjal. Këto s'po dojmë. Po, na po dojmë dialog, kemi votu delegacion, po nuk po dojmë në dialog mu diskutu territori dhe kufini, edhe kjo do t'ishte në rregull. Pateritë se presidentit Thaçi, po thonë qeveria dhe vetëm opozita, do me thonë për këtë propozimin e qeverisë, dhe vetëm për të mbuluar pra atë çfarë po dëshiron ta bëj presidenti. Kompleksi i tyre ndaj zotit Thaçi, për shembull, e kuptoj këtë. Unë nuk kam votuar për presidentin Thaçi. Edhe gjysma opozite sot ju dini ja kanë bërë korumin edhe votën, LDK-ja. Tani nëse ka pateritë të presidentit Thaçi, të rest është LDK. Ata ja kanë bërë votën presidentit Thaçi. Unë s'kam marrë pjesë në votim. Nuk e kam marrë as postin e kryeministrit me kushtin që ai mu bë president. E kam gjetë aty, e kemi dhurat nga LDK-ja. Po ju sot jeni kryeministër dhe ka kushte tjera për të mbajtur edhe LDK-ja. Ju lutem, Adriatik, shiqonë, s'kam nevojë, nuk nihna në faj, as nuk e kam mizën në kapush, me shku mi të gati një shiqom pateritë që zotit Thaçi. Vetëm unë aty në mujmë ju thonë, a keni emrin e zotit Thaçi në këtë listën? E këtyre që ju kom propozu. Kër ju kom qu platformën nga pse na kishti zotin Thaçi. Tani se keni zotin Thaçi, ku problemi fra? Kush do t'i udhiste pra në një situatë kur kemi ekip negociator bisedimet me Serbinë? Ku do t'ishte roli presidentit? Lani vetëm kthehem. Ata do ta kuptojnë, opozita në të rast, që po të isha pateritë që zotit Thaçi, ose ne po të shërbejshim zotit Thaçi, ne po i shërbejmë Kosovës, unë jam qeveri, kam disa përgjegjësi, unë ato po i bëj. Në qeveria ju kam dhënë një herë platformën, ne një nani platformës, e ka eksplicit e ka shpjegu që vetëm parlamenti merr vendime në të rast. Ato që po sot zoti Mustafa ose dje, jam detyruar me tërheq se kanë thonë kjo po na pengon unitetin. Vetin anku opozita, hekën e herë ta vojmë një të përbashkët. Nuk kanë mërim e bëni të përbashkët. Kanë thonë mos na çoj zotin Thaçi. Ja kum çu delegacionin pa emrin e zotit Thaçi. Çka ti bojën tash aty në aty çoj ndeti opozitën, se s'po di çka më u bë. Por ku do të vetëm ti dajmë përgjithësi. Çka do të bëj presidenti Thaçi? Bisedime, çfarë fuqie do ta ketë ekipi negociator? Shumë e thjeshtë është gjendja. Parlamenti me votimin e këtij delegacioni do të kesh obligime ndaj këtij delegacioni. Ata vetëm këtë delegacion e mandatojnë. Mu më kanë mandatuar si kryetar qeverie me i kompetencat ekzekutive e kushtetuese, sikur se i ka dhe presidenti, sikur se i ka dhe krye parlamentare. Amo delegacion për bisedime vetëm ky është i mandatuar. Që i bie e vënë hije rolin e presidentit negociator. Hiç nuk e vënë hije. Presidenti është president,
kryeministra, mirë po, parlamenti kishë mandatu vetëm këta njerëz. Dhe parlamenti ka mujtë me thonë, kur të flasën për dialog, më falni, nuk të ke mandatu ty, i dojmë ta që ja u kemë qitë votën. Dojmë ata me në raportu. Një farë forme do të mund të anashkalloni presidenti parlamenti duke bërë këtë negociator. Nuk po bëjmë na hile, as kundër presidentit, as kundër kryeparlamentarit, as kundër vetës unë jam deklaruar me koqës, nuk po du me marra detyrë, se ajo është si me qenë kryetari i qeverisë edhe ministri i shëndetësisë, nuk mundesh me i bë dy punë. Sa është agjendë bukur e madhe, dialogu është agjendë e madhe. Nuk më merr kryetari i qeverisë agjendën e dialogut, sa të shmuj mu marrë me shëndetësi, me arsim, me probleme. Ka pasur një rezolut kuvendin në Kosovë se ja ka dhënë këtë kompetencë kryeministrit. Ka pas po në atë kohë ose s'kan punu kryeministrat, ose dialogu s'ka qenë kaq voluminos. Po nëse unë do të më kryj këtë punë që i kryjnë këtë vend, pse nuk është kryeministri edhe ministri ta zonë i arsimit? Se s'mu i kryjnë dy punë. O kryeministri do të më bëj qeverisjen. Nuk mund të agjenda e dialogut sot është si një ministri, si ministria e shëndetësisë. Si ministria e arsimit, s'mu i bëj dyja. Do të më qenë sinqert, unë i kam në kryetarin e qeverisë, tëra zoti Lima që ka pranuar me marr me i pri delegacionit, ajo është më i lirë në kohë. Por do të ishit rehat sikur pra të ketë një delegacion nga zoti Lima në këtë rast i udhëhequr për negociata. Po s'është qeveria ka deleguar. Sa ju keni pasur dyshimet në deklarimet e presidentit Thashit. Qeveria ka deleguar në kuvend një delegacion me emra konkret. Në të cilin nuk është presidenti, cilin ta kanë pas kundër. Tani këta mund me dëshu që një pateri që e Thashit. Mund me dëshu që e Lima është pateri që pa të që ka të bojmë na, shkëm të i marim huani është, atë i marim të shtetë për temat Kosovës. Në qare pa unë, me i vesu ka pak një të shkem. Unë ja këmë dhënë një mundësi, parlamentit Kosovës. Pa marë parasysh s'ka dëshon kush e çka thotë. E ndoshta jo gjithë jemi që s'knaqur, mu i mos e kon as unë e këtë i knaqur me çka kom propozu, as Taçi këtë, as Kadria këtë, po është konstelacion kjo. Edhe bën respekt opozitës. Edhe bën me shpëtu Kosovën, mos me dal vetëm lajmi, qeveria me rezolut ndalon për zonë dialogun, se ashtu ta interpretojnë. Unë e di që parlamenti edhe opozita s'ka dëshmi ndal dialogun, kanë dëshmi ndal vetëm diskutimin e territorit të kufive, po sinjali është çka s'dojmë, po jo çka dojmë. Ne, unë kom pas dëshirë që para se me thonë çka s'dojmë, të thojmë që kem ekip, thot parlamenti çka s'dojmë, edhe t'ju kërkon këtyre një platformë. Pra, ka se thjesht interpretimi me që po thuhet se ju tash edhe zoti Thaçi, edhe zoti Lima me kujdesin pozicionet në pushtet. Ju duani pak tiruni. Po shiqona jemi në pushtet, nuk po na rrezikon dialogu në pushtet. Nuk ju rrezikon. Jo, dialogu s'ka na bë sen për pushtet, s'ka të bëjë me pushtet. Ka të bëjë me interes tonë nacional, me ecë për para. Se dialogu është që sa vjet, për 2013, jemi në 18, vazhdon deri 2030 nëse dojmë çështu ka dalë. Nuk ka na rrezikon. Ajo që po rrezikohet është që s'po ecin do proceset të vendit. Edhe po kem nevojë për peshën me na njoft BE-s, po kem nevojë me ik më përpara pengeshave që po na i bën fqivi ynë edhe kështu me radhë. Serbia me mos njohje. Pra, prapë kthej edhe një herë, një ofertë nuk është kuptuar drejt në parlament fatkeqësisht. Se keni shpjeguar edhe ju si duhet? Kom bë përpjekje, unë kom bë edhe komunikim, edhe privat me njerëz të opozitës. Keni folur po, me udhëheqje me njerëz kom folje, unë nuk jam keni folur. Nuk po du me i fol detajet që është arsyeshme. I kam edhe disa kuvizime tjera pse s'du. Po më keq që s'po foli, po kom nejt me ta, ju kom shpjegu. Nuk po menoj fort që është problemi me inimu Kosovës të opozita ose me rujt teritorin, se atë s'ka logjik. Shine kush nuk po e voton delegacionin, ta spotim kush ma shumë me rujt teritorin, a është lista serve në të rast, a vetëvendosja, a LDK-ja, a AK-ja, PDK-ja, pushtetja, kush o boni konfuzion. Unë menoj që, po supozojmë që lista serbe e voton në një tarë me tavër. Atëre, shqiqoni, opozita prap nuk duhet me dyshu në opcionin që ka në tavolin. Pse? Sepse kanë kërku ata një formull pranueshme. Edhe unë besoj që ku me një formull pranueshme. Zoti Lima është në kryetari i qeverisë, po nuk është edhe kryeministri në fund. Që ka marrë zoti Lima qeverinë. E dëgjuat e tham publikisht, zoti Lima ju shantazhua me një incizim 3 milion u përmendën dhe këtë po e përdor, pra janë fjalët që i kemi dëgjuar nga opozita për të shantazhuar. Njërin për të shantazhuar tjetrin. Unë me thonë që zoti Mustafa dhe zoti Kurti u shantazhuan pse s'erdhën seancë, pra. Unë mund me dëshu që i ka shantazhuar dikush pse s'erdhën seancë. Ata kanë mujtë marrë
edhe mos me I vendos kartelat, edhe mos me votu, që është bon sërbë në fundit. Dhe ka mujtë marrë aty dhe me na I thonë pikpamjet e veta, me diskutu, me thonë e keni mire, se keni mire, pse se keni qitë këtë temën, pse shpiqesin këta, nuk erdhen fare në seancë. S'kan interes të ndihmojnë Kosovën? Po, shiqoj, atëre, s'po di, nëse ka drejt dikush me dyshu, se o shantazhu zoti Lima, jo se unë jam patenica e thaqit, pse mos e pas qytet anej, shiqoj, unë po I shërbej venit, nëse është për ndarjen, mos harroni kontributet më të mëdha kundër ndarjes territorit të Kosovës, që I kam edhe detyrë dhe që I bëj me nder dhe me kënaqësi, muj me thonë që kanë në vetë unë, se një ditë historia kam I shpjegu si kanë Ju do t'i bëni ballë deri në fund ndarjes territorit ose korrizimit kufive si deri në fund, po ne kum tregu çka ndodh nëse preket territori, shiqani. Nuk është pak kryetari qeverish me thonë fjalën luftë. Nuk ka flet dikush në çosh atje. Dhe mbeteni pranë atij konstatimit. Unë nuk mbetem, unë I kam bërë do vjet, I kam 2 kilogram, nuk jam nashta I zoti me luftu mua, se nuk jam ai që kam qenë, por unë thellë besoj që në diskutimi I territoreve, I kufijve, është luftë prapë në Ballkan. Është thjerë për tragjedi. Sa herë që flitet për territore, flitet për pozicion të ushtrive, cila runa nej, cila kënej. Flitet për presion mbi popullsi, flitet për trauma, flitet edhe për incidente. A ja keni thënë këtë drejt për drejt zotit Thaçi, keni pas paku 2 takime, edhe këto ditëve të fundit. Ja thatë se mos flit për këto se për mua do të thotë luftë. I kam thënë se që dhe është qëndrimi im. Edhe I kam thënë që nuk rri në tavolinë nëse e hap dikush te. Në tavolinë që jam këto shumë pjesë e saj. Nuk kupton që jam pjesë as e koalicionit, as e marrëdhënieve qeverisë, as e pushtetit, as e kryetarit qeverisë. Pra ju do të tërhiqeni nga të gjitha, do të bëni gati për opcionin tjetër, nëse dikush I prek kufit. Çka kujton ti ose dikush prej nesh që do të lejoj unë në tavolinë me u fol ndarja e venit tam? Është çani më absurd. A lejon ti më u fol ndarja banesës tona, s'po di, drejtës tona, e komës tona, dorës tona. A keni vrejtur të presidenti sa ai është I gatshëm të flas për këtë? Ka pasur deklarime të cilat janë interpretuar madje në Austri, në një formë tha se po. Unë kam pas 2 herë biseda. Domthon sa I përket ndarjes kam pas ata sfuni edhe kam folur me ta për territore, për gjën kufie këtë. Po kam folur edhe një herë për ka thonë që do të dhimbshme zgjidhja. E kam pse po flet kështu? E tha Ramush tha dushta me fjalë tha me dhon diçka tha që më pru tavolinën. Kur ndohet tavolina haj çet pozicionet e përfundimtare. Tha këto janë tha pozicione retorike, ku di unë ç'është mund mi quajt ta. Unë e shoh që debati intensifikoi, shoh disa analista që kanë marrë edhe, si më thon, porosi lobuse me bind opinionin. Jo rastisht, po mban tryezat caktuara ku njerëz lobojnë se çka do të humnim ne, nuk do të humnim shumë nëse ndahet kjo pjesë nëse kjo. Fushat kështu intensive, ndje keq për ta, e kanë dështuar, po hupin kohë. Nuk do të ndodhë ashtu, shkon ashtu. Por a janë të koordinuar me dikën, këtë rast po flasim për individ caktuar. Shiqa, unë mund të thonë që nuk do të ketë sukses ky opsion edhe këto ide, ka janë dështuar me çën start. Çka me deklaratën që dha këshilltari I presidentit Trump, John Bolton? John Bolton është penjazë më anti-rus që ekziston. Anti-rus? Po, është penjazë më anti-rus, gabim është me pa ndryshe. Është penjazë më direkt. Domthonë më direkt, më I saktë atë. Unë nuk e marr atë deklaratë si të vetme, të shkoqitur nga gjitha ato që na thojnë institucionet e Amerikës. Institucionet e Amerikës kanë deklaruar se nuk kanë sugjeruar zgjidhje që nën kupton lëvizje territore ose të kufive. Po I kanë thënë udhëheqësve, nëse ju keni një zgjidhje që është e pranueshme për dy palë dhe është zbatueshme në të dy shtetet dhe nuk ka vërejtje për shteteve tjera, e shërtoj. Që ka dhe logjik me thonë, kështu, se na jemi shtet sovran, që ku në të tjerë. Kjo është qëndrimi zyrtari I Amerikës. Kush del e ranë në përsherë se ka në qëndrim tjetër, nuk e di vishën pas 2 Amerika. Po, se unë kom përpara përvoja vike njënë dhe I kem thënë të ambasadës. Sa isha taku nga ambasadorin. E I veta dhe po kush ta na I shofera, na I roja, se për ambasadë po takohet me ta, na po takohet me nivelet më të larta të departamentit shtetit. Me qytetarët më të lartë, u taku me Matt Palmer para 2 ditë në Ronek. Kemi komunikim. Ju konfirmoj se s'ka ndryshim pozicion. Amerika nuk ka sugjeru zgjidhje që parashë lëvizje me territorë ose me kufi. Ato që thash, Amerika e kalon të hafën mundësinë që 2 shtete të lira me mrrini marrëveshje, që është e pranueshme për 2 palë, që është e zbatueshme në të 2 anët, në të 2 demokracitë,
dhe që nuk krijon destabilitet edhe pakënaqësi në janë. Ky është qëndrimi i Amerikës. Unë po e them hapur dhe zëshëm se ky është qëndrimi i Amerikës. Amerika nuk ka qëndrim tjetër. Këta që po dojnë me shit, ndarjen territoriale, dhe lëvizje me kuve, ta i kanë fillu lobin, që i kanë fillu ato, dhe ti vazhdojnë, po i kanë topta, s'mujnë me i qular, për shkak se kufit, si rasti Kosovë, Serbi, qizmet i vendosin. Qizmet tona, qizmet e NATO-s, qizmet e Amerikës. Dhe paskon me i vendos kufit, lobistat, ka her ishin kry këto fun, bota ishtë tjetër. Po këta kufi i kanë vendos qizmet, i kanë vendos gjaku, i kanë vendos sakrificat, i kanë vendos... Vetëm e qizme mund të ndryshojnë? Po shqish nuk ndryshojnë kufit pa luftë. Se s'mujtemi ndryshojnë Preshevë, luftum, me do të rumu të rejtë. Në është talje me realitete, me spekulu ashtu. Te presidenti po thot Presheva mund bashkohet me Kosovën. Mire ka, kjo është një pozicion shumë i dobishëm, shumë i mirë, mund, duhet, shumë mirë është, i shkon mirë. E kem provu e dini vitin qëli, e dini që kemi të vramë, ushtarët që përnë bësh halari i Kosovës gudzojmë u këthuj atje, a shtatorën që kanë lonë, që le më të gjallë, që si lojnë atje, kanë shti bushë, i kanë denu me ka 10 vjetë, e man proceset gjyqësore, nikoshisht një pjesë e popullit për i traumat asnjë konflikti janë ikë. Po shumë mirë është mu bo Presheva me Kosovë. A mund bëhet? Shqiqa, nuk po paragjykoj këgja. Sa po thatë se së ndryshon po Ja, nuk po paragjykoj, nëse Serbia në një mëngjes dhe me na bë dhurat, këtë mirë se vjenë. Ka logjikë që Serbia thot nuk do ta njohë Kosovën, por pastaj thot merreni edhe Preshevën, Luginë Preshevën. Ja, nëse thot Serbia që njohim pa marrë edhe Preshevën, vërtet që na marrim, hiç mos u mërzitni. Po jem të fol diçka tjetër, Adriatik që është shumë më serioze, kur kem bona provë edhe ku janë vranish me marrë Preshevën, ju dini që rezultatin nuk është ashtu, nuk ka territor pa e vendos shizmja, ju dini këtë besoj. Edhe ju jeni rritur në tonë dim si janë vendos ta kufi. Pastaj mos harroni hapja e kufive. Nuk garanton më kush që respektohet vija e re. Na qëto që i kem në Ballkan, edhe për qëto që jemi ra dakord dhe kem luftu. Imagjino tash ti, kur në zjerë një të re, gjithkush ka dhe me thonë pëjdugurin ma nej. Na muj me thonë pëjdoj ma nej, ata ma kënej, Macedonia, Moskafun, Malizi, Bosna. Veç na Serbia, muj me thonë pëjdoj ma nej, pëjdoj ma kënej. Unë kam thonë qëty ma dhe gëj ma atje, se po më vynë qaj kodër. Ose më kanë me të varrejt, ato se shqiqak, nuk, Balkan jemi. Mos kush tjetër e dim, që ka të me thonë meqana në Balkan. Nuk ka ashtu, si të që tjetë. Mu më vje keq që dhe një herë përshërisi, opozita për shkak të si me thonë, u bo paranoj me këtë. E thatë vetë ka humbur besimi se cilin. Po i besoj kërkush kërkuj që është gabim, për shembull, une nuk po e tregova, le të kërë. A i beson ju presidentit thashi? Shiqa, po i bëjë drejt për drejt. Më falë, po pse me folë për besim të një njeri, ne ka folim për proces. Është ndryhet procesit. Jo, vish me leje. A ishte, tash, nëse përdojmë na me thonë, unë i besoj në kompetencat e veta konstituse si prezident, edhe bashkunoj me dhe. Sa i përket delegacionit Kosovës, unë nuk e qova emnë zërit thashi. Si, a ka mundësi me folë? A ka mundësi me folë ma shqipë se kështu? Para me di qova emnë atjerë. Në koordinim me zotin thashin, në dakordim me zotin thashin, në dakordim me zotin vesit. Pra nga ona jonë, ne gjetëm një kompromis. Pra une tha që Vesili gjetëm një kompromis, qysh me arë man teren për opozitën. Opozitën habit, po donë, s'po di, po do zgjede që s'janë kërkun për to, s'janë gatshëm. S'janë gatshëm. Po s'janë kërkun. S'janë kërkun. Pse? Po tek shefi vet ajana s'janë për zgjedhje. Kush mund me shkon zgjedhje si vet? Ose vitin tjetër se s'janë kërka. Gabimi është që s'po i marrin do përgjithësi, nuk është mirë me ikë pe i dialogut. Ramboja kanë do Vjena, të mirat këshia, me vrejtje me ato, kemi ecë për para, kemi qenë tavolinë. Vetë ju keni dalë një kohë nga tavolina duke thënë se s'bën kështu për jetë. Ja, dialogun, Abuzeu, çfarë ka qenë i 2013 që kanë dalë. A kanë do, a për thirë në avnin, jem shku 2-3 herë, kanë pa që është një shkollë e re këtu. Nuk shkojmë ja majtë na veç... Me ju ka ndryshuar. Po, hera parë, që Parlamenti i Kosovës në vitet e veta të dialogut ka marrë raport. Ju dini ja ku që raportin për dialog. Deputet e opozitës, ju knashtë të lexu materiale, këtë bardëzi, pas një ndërhyrje. Qysh janë? Hera parë, kom respektu Parlamentin, e keni pa raportin e dialogut. Me avnin e kemi pa,
Real, kur pa ndërhyj. A kemi hyrë në fazë kur tash po thuhet se duhet kemi ka nga shumë çështje diplomatike që thonë fundi i vitit ose shkurti i vitit tjetër duhet të jenë një afat deri kur duhet të ketë një marrëveshje Kosovë-Serbi. Unë nuk jam pej atyre që kom bo një herë një akt patriotike e të jetën në takt. Unë sot punoj si patriot i venit tim. Edhe bëj punë patriotike në venit tim. Se kur i kom bo ato tjerat, nuk janë ditë deni ko. Kur është arë koha, janë ditë, janë dalë në tavolinë, janë pa që kem bo për lirin. Edhe çmimi i asaj. Unë e sot, duke qenë kryetar qeverie, nuk është se gëzoj privilegje kështë i qfare. Unë punoj bukur shumë. Palla që una me këtë tema, hera parë në historinë e Kosovës, pas 17 vjetë e ka ligj për pagat burë në këtë vend. S'ka pas ligj për pagat. Këtë kaos ka qenë tuja. Ishte shumë problematik ai ligj, pase janë ngrit një vetës pagën dhe të tjerëve dhe pastaj doli edhe një kategori tjetër që duhet rritur. Vishte pse për shembull u bë temë diskutimi vendimi Vermu. Po, okej, ja kom rrit vegdesh, po s'ka pas ligj. Hera parë në Kosovë që 17 vjetë më kanë thënë ekziston debati, diskutimi për ligjin për pagat. 17 vjetë që sa i Kosovë pa ligj për pagat. Dhe pak mbrapsht të quajt, se fillimisht ligji pastaj tritën. Jo tritën dhe pastaj bëhet ligji. Ki drejt shumë. Po se kom dita sa muj kur muj me kryet ligj. Unë kom ndërmarrë një veprim që kam menuar sa i drejt për pagat. Por për shembull, jam i kënaqur që qeveria Haradinaj në vitin e parë qeverisjes, pas 17 vjetë ka çu ligj për pagat. Çka do të më thonë te? Unë nuk mund më garantu ju çka ndodh me dialog. As është në shkurt, as o tash, as kur. Unë një gjë mund më garantu që nuk do të bëna pjesë e zgjidhjes që është çerek, që është 2/3 edhe që është kthim mrafa. Për çashtu rrim që shem. Për zgjidhje që sot zgjidhje, për zgjidhje që është pjeshme, për zgjidhje që mund të ketë rreziqe për funksionalitetin tonë, që nuk është problemi veçandarës. Është problemi edhe me talon një krijes mëran, si ideja e Nietzsches, që ti mos e mund të funksionu. A mund të jetë ka edhe interpretime që gjithë kjo zhurmë që po bëhet, kishte disa konferenca për shtyp, disa deklarime nxehura që e trantën gjithë ato çfarë është por narracionin e deri sotëm për zgjidhjen e kontesteve Kosovë-Serbi, për të rritur pazar, për pikërisht zajednis ju referuat edhe ju, si keni thënë kur keni qenë në opozicië. Kështu është në gjuhë serbe. Vi që kam një pyetje, a është rrit çmimi i rrymës që një vjet, a mos e din? Pra po merren me çështje praktike. Jo, a është rrit veç pyetës në Kosovë, a rrit çmimi i rrymës prej që ka marrë. Kur jam shkuar në Shqipitull edhe në Hade, kur jam mundu me e kthy prodhimin, kush të me të pa u qumë më shanë këtë vend. Vend që me të aplaud, me thonë bravo bre, që pa e kryin këtë punë si ka i në parlamentu që ishim shaqin. Se i kom shti eskavatorët në vunu, kush që ta lobistat që kam ble rrymë, po t'ishe bazu në import. 3-4 herë kështë rritë çmimi i rrymës dhe i sot. Sot ti, familja që i ki fëmijën e vogël, ty s'ka faktura me çmim më shtrejt. Unë jam krenar që gjatë vitit tanë qeverisjes nuk do ka rritë rryma. Do të rritet me ndërtimin e centralit të ri. Na veçporim të i alarmu, edhe unë që rritet. Po një herë në këtë vit, po veç, a është një vit që s'to ka rritë, më falë. A është një vit që s'o rritë çmimi. Dhe me këtë ju po thoni se duhet besuar kur ndërmeni diçka? Ja, hiç kur çao. Unë vetëm po ju them që jam ka i kry çato punë, që ti vani, që pa të cilat jeta jonë është më e vështirë, më e rëndë, më e keqe. Nuk ka kohë kryetari i qeverisë me shku me botë pane në Bruxelles diku në emër dialogut. Është e pamujshme. Është sikur më bë kryetari qeverie edhe kryetari Prishtinës. Po ju po thoni garancat e mia i keni. Si kryeministër absolutisht s'ka lënë asgjë që është më pak se pavarësia dhe sovraniteti i vendit, ose po luani me lojra të rrezikshme. Çka ndodh në dialog, për që ka marrën, që është negative për Kosovën. Cili vendim është? Në të kundërtën, ka ndodhur transparencë maksimale. E ka marrë Parlamenti i Kosovës raportin për dialogun në detaje, poster, sakt realitetin e vet. Si kom e kontribuar më shumë për dialog, se sa këtë materien, çka do të qoftë që ka Kosova, e ka deputeti. Ka një çështje tjetër, zoti kryeministër, që opozita insiston, thotë se kjo qeveri ose kjo mazhorancë nuk ka legitimitet të shumicës shqiptare për të bërë një marrëveshje kaq të madhe si marrëveshja me Serbinë, se
numrat në parlament i keni të pakta, pjesa më e madhe deputetëve shqiptar janë opozitë për atë kërkesa për shkuar në zgjedhje të reja. Nuk është qeveria. Ç'ës mund edhe ju të thani, mirë, shkojmë më të mirë njëherë, ta bëjmë një qeveri të fortë, me pas më diçka opozitës. Më shpari, ata që kërkojnë për zgjedhje, ata vetë. Janë kërkuar për zgjedhje, si kanë anët. Pse? Asnjëra nga subjektet kanë që ata prap dalin me rezultate menos. Nëse që kërkali që shko bash. Për edhe ka nisma, me çdo hulumtim ti, s'mujnë me shku në zgjedhje, Isha Mustafa s'ka gjendje fizike me dalë me vë fushat, Albin Kurti ka partinë për gjysht. Mos flasim për të tjera citata. Ata janë to, na nuk jemi budall, na I tregojmë që s'po shfrytëzoni ju. Jo, ata janë ka bojnë retorik, po ndoshta edhe muj me shfrytëzu. Po s'tani duke ditur këtë që për shkruar për rezultatin e njëjtë. Ne harxhu Kosovës do pare, me voni fiskultur për hatër të dave. Ata janë të bojë retorik, me shpresh, me kriju poena, herë do kujtona ja ku. Vjen mandati rregull zgjedhoshe, që nga do zgjedhësh tash. TDK e kanë vendosje, nuk e nga do zgjedhësh tash. Se ju siguroj që kur gjos ndryshon për ta. Dohon bashkëkurëshan nuk del pozitive për ta. TDK ka qenë zgjedhje me AKR-n, ka qenë me alternativen që shikamo, për shembull, mund t'i merr pra me dalë zgjedhje, por për shembull si ka. Por në secilin rast ka dalë më tepër se nisma, më tepër se AK-ja. Po vetëm që ky koalicion që udhëheqësat nuk ka pik piqelle. Ka dalë për zgjedhjeve fituese, ka marrë mandatin kushtetues. Jam të dosh me ju tregu diçka që është shumë e rëndësishme. Qeveria nuk është zgjedh me mri marrëveshje me Serbinë. Nuk e kuptoj pse dikush ka drejt as me fol për këtë punë. Nuk shihni si problem që nuk është majoranca e përbër nga deputetët shqiptar. Nëse s'kem majorancë, nuk na rrezojnë Adriatik. S'ka nevojë me fol hiç kur të më rrezojnë, unë shkoj në shtëpi, respektoj vendimin e kuvendit. Unë ju them aty në le të punojnë se ju vjen shpejt 2021-ta. Edhe mu I meshin prap me që të qeveri, edhe nuk o mirë ashtu me bua I gare, se I lexo populli dikur, që janë sinqert, nuk është qeveria që në shkruan marrëveshje ndërkombëtare, është parlamenti që ratifikon marrëveshje ndërkombëtare me 2/3 janë në parlament, janë ndonjë mendën çapo bojnë, por është mirë me u bë pjesë e delegacionit, se nëse ata menojnë që kanë më shumë legitimitet se unë me përfasu Kosovën, edhe janë më të mëshëm, ose janë më tjetër, mirë, ku t'i fitojnë zgjedhjet dhe shmojnë, se I kanë pas të fitu me pas mujtën e voti çka, ose urnoni hyjnë në dialog. Ajo që po I them unë është e saktë. Nuk bën qeveria marrëveshje. Nuk jam unë I zgjedhur me bë marrëveshje me Serbinë. Unë I zgjedh me qeverisë këtë vend. Jam interesuar në një marrë. Jo, nuk e kam lyp mandatin, nëse shkuam I thonë ta ma votën, bëj marrëveshje me Serbinë. Nuk e di që e kam lyp për këtë votën. Unë ma votën, shkoj të punoj. Ama votën ta vojmë ligjin për vështirësinë që se kanë bërë 20 vjet. E kanë shpërsuar gjuhën, pra mbrëm ju quajti Abdullah Hoti, banda kriminale për ato që I bët, pra ju përmend ju me emër Kadri Veselin, Fatmir Limajn, po ashtu zoti Albin Kurti e keni parë, pra ju ka përmendur shumë çështje të zeza sipas tij duke I adresuar ju me emër. Si që të drejtën se meritojnë me ja u kthye, se dy çuçana janë që Pse çuçana? Po çka flasin, për shembull, e humbin, dalin nervoz, ai që çana ashtu në ato baza, është nervoz. Unë jam kryetari I qeverisë venit. I kryj punë ta vi për një familje që ka traditë. Qindra vjet në familje teme në zorë me gjithë shqibla, familje Haradinaj. Nuk për pysh Abdullahin për familje, as nuk për pysh Albinin për kugja. Në kohën kër Albin Kurti u kallë Kosova, I ka pas flok dhe që do, ka nejtë në Prishtinë, e kanë marë, e kanë quë, e kanë enë, e kanë enë, që qanë është? E ka përfaqësuar UÇK-n midis Prishtinës. Po, ka mujtë I përfaqësu edhe ku ka nejtë UÇK-ja fra, edhe je qashtu. Ka mujtë me të shku atjeve nejtë, ku ka nejtë UÇK-ja, se ka pasë tjetë meqe me intelektualet, shkollet, trijet, mire, po ka nejtë me UÇK-n. Këta farë njerëz që qarlakun e vetë, s'po din që shmi shprej Allah, që kam ju bone ma shumë këtyre. Unë ju qova platformë, thot parlamenti vendos, nuk din me diskutu për ta. Në fakt, edhe PSD janë një platformë, s'diti me ra dakord, edhe LDK-ja, s'diti me ra dakord. S'di Albinia ka qitë një platformë në parlament, s'kan mujtë me ra dakord. Ju qova platformë, e heka për hatë atyne me mri unitet. Ju qova delegacion, s'po që kam ju bo, unë thashin, që kam ju bo, ati pojtë diçka thashit për hatë atyne, pa të rridhnohen gjysha, se milnohen LDK-ja se e kanë votu. Po I thumboni tash. Jo s'po I thumoj, po unë kam qenë opozit,
Të nervoza e quajtët hajnë zotin Kurti. Shqyqoj, nuk ka bje nane që më thotë mu hajnë e që s'ja kthej. Dona që ka bo mvjemare që ka bo nana shqiptare. Po nëse aja e drejtën me më thonë mu hajnë, po e hajnë e stër hajnë. Qka i vjedhon ati? Konja vjedha? E kuptani, ja keni kthyer nervozin. Po, kur kuj si kom thotë, jo, nuk është nervoz. Ju faktu se ka vjedhur diçka. Nuk është nervoz. Ti po ki drejtën me thonë mu hajnë. Si në rrugë që po thojnë ta, po përdorë kryeministri gjuhë. Qka i vjedhon ati? Unë të arë në 6:30 punu, për ta. Mi janë drejtë që të kushtet jetës, me punu për ta, a i vëmë që unë hajnë? Nuk shkojnë të se në kështu shqiqapë, se s'ja kom bërë qune. Nësë o mësuaj, veç hajtë pëse është dikush në pushtet, ti thëmë hajnë, po qenë ka hajnë vetaj. Hajtë të këto vijë gjatë ditën, dhe për i thejka dikuj hajnë. Si ka mundësime i shku me një ashtu, aspeshe ajë që unë gjatë ditën po punaj. Albini, kur ishte vetë vendosje, e ka marrë lisin për Prishtinën, si kom fajnë mëso da me shpendin, e i ka i gjysa partisë se i beso kërkush. A di pse i kanë i kata? Se i kanë thonë na ki vjedhë besimin. Ta kanë dhënë besimin, nuk është hajnë veç ai që vjedhë pare, është hajnë edhe ai që ta ka vjedhë shpresën. Ajo ka vjedhë shpresën. Shpendi dhe këta që kanë dalë kanë thënë. Po ata njerëz janë, nuk besoj që ata kanë shpik për i qele. Shpendi, Visari, ai tjetri, Dardani, ai tjetri. Njerëz janë që kanë shu partinë. Edhe i kanë akuzuar, na ke vjedhë besimin. Të kem besu për diçka, s'na ke reflektu besimin. Edhe ajo është hajni, mos harroni. Nëse dojnë me punu si ka ije, nëse dojnë diçka të mirë, nëse kanë provozim të mirë, besoni në nështrona, i përullna, çdo qytetari të veni, kur e ka me drejt, kur e ka me të mirë. Nëse fillojnë me ofendime, me share, me fymje, njajt ju koftë. Krejtve, ren. Kush është, se s'ja kom kërkuj me bëjsh, e kuptoni? Kritika ti duroni, sharje të ofendimet. Jo, ofendim personal, po mbona? Hajde pra, hajde dhe ndrysh, qështë po ki qef? Kush donë, mike keni të gatshëm, çdo nivel? Qështë ka qef, kush donë, qështë ka qef, se shiqoj jam njeri lirë. Jam qytetari lirë i vendit, nuk duron kërkush. Shkon në Amerikë. Po nuk kuptoni se mund të përleshen edhe fizikisht nëse dikush ju. Pse jo, më fal. Pse jo? Shkon në Amerikë ti, shkon në Francë, shkon në Austri, shkon në Gjermani, qytetari lirë me drejtat veta, nuk lejon me ofendu. Thuje ti mendimin tanë, thuje kritikën tanë, thuje të vërtetë. Thyven baza personale. I tha dikuj hajnë, ta kthen vëlla. Kush e ndershëm, ai që hajnë s'livrit. Ai thot thuje, s'ka dert. Ti thuje unë nuk na çdo vjet. Nëse unë nuk ndi në hajnë, nuk e duroj bre. Do të bëjmë një hapësirë publicitare të shkurt fare, do kthehemi edhe me disa çështje, e dim që është ditë dramatike, pra çndrojmë ne kthehemi pas pak. Blej me debit kartel të bankës SEP në post terminalet në Shqipëri, Maltëzi, Turqi dhe Greqi me 0% komision. Në fillim, lind ideja. Pastaj duhet të bësh hapat e parë, që padyshim nuk është e lehtë. Ku ke idenë, duhet të kesh qëllimin. E qëllimi është hapi tjetër për të formsuar të ardhmen. Që ta bësh idenë të dukshme, duhet të veprosh duke pasur kuraje, që të kalosh çdo sfidë. E kurajo vlerësohet si cilësia e parë njerëzore, që garanton tjerët për fjalën e dhënë, që të ndihen të sigurt në vendin ku do të jetojnë dhe krijojnë familje. Kur nuk bën të ndalësh, duhet të respektosh ata që të kanë besuar dhe kur mos i shkënjesh. Është përgjegjësi ta mbash fjalën dhe ta arrish në kohë. Unë mbaj fjalën dhe garantoj për të. Kaua, shtëpia juaj. You got that thing that I've been looking for. Been running around for so long. Now I got you, I won't let you go. Feeling sexual, so we should be sexual.
sexual. Qysh prej fillimit e kemi ditë se kemi qenë fëmijë plot energji. E kemi ditë se kemi pas shpirt artisti. E kemi ditë se kemi pas vullnet sportisti. E kemi ditë se kemi u bë edhe lastran kur të rritesh. Prandaj edhe jemi përkujdesshë Alba Ceramika për 25 vjet na bën rritën tënde më të lehtë. E ti na ke kthy gjithmonë me dashuri. Alba Ceramika, qerek shekulli bashk. A e dini se një numër shumë i madh i armëve të zjarrit janë ende në posedim të paligjshëm nga popullata? A e dini gjithashtu se që nga viti 2016 deri në vitin 2017, përqindja e njerëzve të lënduar nga festimet me armë është rritur për 133%. Unë dolla në barë me rregullu pak kopshtin. Edhe aty më goditi një plum krye. Unë rash për tokë edhe nuk maj me pulgjama. Pas shumë kohë unë dolla prej komës. Nuk më kujtojshin as mesa dhe nipi jem. Të dashur qytetarë, në Kosovë, në ceremoni festive dhe ahengje familjare, në disa raste ende vazhdon dukuria e përdorimit të armëve të zjarrit. Përdorimi i armëve të zjarrit është veprimtari e kundërligjshme dhe mund t'i marrë jetën të kujt. Andaj raportoni këto raste. Qytetarë të nderuar, mos i përdorni armët në ceremoni festive. Festo harreshëm e jo me armë. Vetëm të ejtër me 6 orë. Keqap 1 litër vetëm 99 cent. Buliz divani 6,29 €. Viva Brand Store. Kush flan rahat, zgjohet kur don vet. Me 20% zbritje në të gjithë dyshekët dhe 24 këste. Dysheku Dormeo është zgjidhja juaj më e mirë. Me zbritjen më të madhe ndonjëherë dhe vetëm prej 7 € në muaj. Por mos harroni se oferta vlen vetëm edhe 2 ditë. Tani zbuloni pastërtin me përvojën fantastike nga Iriu Merix Aromatherapy. I pasuruar me vajra esenciale, pastërti që ngrit disponimin tuaj. Iri Merix Aromatherapy. Të luajnë të qetë dhe të lirë, për fëmijët s'ka më mirë. Dhe kështu thjesht vazhdon. Milk Shnite. Krem qumshti i freskët dhe mjalti i shishëm mes 2 shtresave të buta. Milk Shnite, e shishme, e butë dhe më tepër. Dhuroj fëmijës komoditet me produktet në zbritje nga Komodita Home. Set qarqafësh për bebe tash në dizajnet të ndryshme, nga 36 në 29 €. Komodita Home. Ndodhemi në kryeministrinë e Kosovës dhe është intervista, pjesa e dytë e intervistës me zotin Ramush Haradinaj, kryeministër. Zoti Haradinaj, pra, ku mbeti çështja e veteranëve, bë çështje e madhe, edhe sot ka protest, është hera e tretë që protestohet nga shoqëria civile, ju kanë bashkuar edhe disa nga veteranët, kishte një dorëheqje pa të bujshme, kërkohet tash dorëheqja e kryeprokurorit Lumezi për shkak të relacionit me prokurorin që i ku zoti Eles Blakaj, pra si po zgjidhet? Drejtësinë vetëm. Duhet drejtësia. Po vetëm, çato po, shkonin prokurori, shkonin atje. Zoti Blakaj, kur ka qenë ai mundësi me zgjedh, bash çdo kërkesë ka kompletsuar. Me zgjedh. Vetëm i kërkuat raport. Që raporti është procedural, jo ligjor, jo kriminal. Në tregu mu prokurori çfarë vepra kriminale ka gjetë. Po nëse unë të la me hinë këtë zyre, pa mbikëqyrjen teme, ta kërkoj një raport çka ke marrë, çka ke prek, çka ke bën në këtë zyre. Është një raport procedural, jo administrativ, nuk është kriminal. Se nuk lyp dikush prokurorit raport kriminal.
Dhe është normale që ti kërkohet se pushtetet janë ndara, pra ju ja keni lejuar arkivin. Jo, po më falni veç, jam në përgjësi, baj përgjësi për këto sene. Jam në anglisht, është custody, ju një jurist, ai që më banë provën, ai është përgjës për provën. Unë kam provat, kam dhënë akses në provat, të kërkoj një raport, që ka ndodhur me provat e mia. Fare, si duket kjo se mund t'jetë një farë friksimi i lehtë se shiko s'ka po bën, duhet raportash. Se se në qaj pa i që atëherë, ku ja lyvon, se pritja i deri në fund, e dikur me lëshu. Nëse pas ka qenë problemi atë, ka më i thonë, nuk pajtoj me këtë pikë, nuk e zbataj rastin. Po ju kanë mbledhur disa gjëra dhe pastaj... Cilat janë ato? Presion. Po mirë, ka shpjeguar se është ftuar nga krye prokurori, ti thot ose prokurori shtetit. A ka një instancë që janë kohën to që i shpjegon, a ka përdojnë një instrument ligjor me i korrigju këto? Besoni se do të kishte pasur sukses? Po nuk e di, ajo është jurist, pra i do të mi besu ligjit vetë, që të kostë, o ta është me provu, a i ka mujta mu ma që i shres, me o zotni, ma shpoj ti kur ma ke kërku që ta, se konë me drejt, e unë i kësha honë falë, së të kërku kriminal, po procedural, unë shiqa, ja për shumë nësot e kemi reorganizu këtë zyre për interesin e intervistës. Muj me kërku një raport që ka ndodhemi së të ullëse, se është e drejt, jam në obligim. Ju po thoni që ta qartu, s'keni pasur asnjë qëllim që ta friksoni, ta orientoni... Më falë me pa pas në qëllim se kësha jep njerit 2 herë ma shumë se sa që ka kërku drejtet pa mbikëqyre. A i ka honë bjerë njerin me najt aty, me më përqelë që ka po preji, joj, këmë honë nuk... Se ju bëri asë nervos që ta suani po ashtu dhe atë hajnë dhe të shpire këtë? Në momentet ma kritike, kur na shkojmë të ministrat e rendit, të përvendës, unë e kom ditë që e kalojmë komisionin liberalizimin, a i tha, Kosova s'ka sistem ligjor, është inflecuar politik, edhe nxjerrë një rast madh. Pa i shterë instrumentat e mbrëmshëm, e goditje sistemin ligjor të vendit vet, i goditje 2 milion njerëz që në të pritë qatë liberalizim si drejt me koni lirë, njërë me koni barabartë. Une nuk muj pa e vujt ta. Edhe nëse dikush ka kujtu, edhe dikush ka da tjetër kujtan që i mshon Kosovës thika mas shpine. Që nuk muj me ato me i pajtuve. Mirë, kjo është e dyanshme dhe është interpretim pastaj, se dikush mund thot edhe ju po i mshoni thik pas shpine nëse po përzihen në punë të gjyqësorit. Dhe politika dhe gjyqësorit duhet jenë tara. Ti bile je jurist, ti e din. Nuk jam jurist, jam me media dhe publikim. Juristin në këtë rast, po. Jo e dini që një person detyr është prokuror. Një person i dërheqër, çka është në falni? Unë nuk jam përzim punë gjyqësorit, Adriatik. Unë e kom kritikue punën e një ish-zyrtari. Vetëm, a keni sen tash për me gjuan, se kur e quan, për çfarë do arsye, një prokuror tash t'i shpirikajnë, do t'i dekurajoj një tjerët, që ndërmarin veprime. I dekurajoj me dhonë dorëheqje, mu dorëzu, me lo punën, e inkurajoj me qitë në breg me kry. Ka ne kom kritiku që e ka kry punën prokurori, e dhëni sakt akuzat e në opsat. Ndaj ministrave, ndaj deputetve, ndaj kryetarëve të komunave, ndaj çdo kuj. A keni marrë edhe pak që po prekin edhe ju duke qenë pra komandat zone vetë në librin tuaj me Bardh Hamza keni folur për 6.000 ushtar, shpesh keni treguar edhe në intervista me mua se si kanë librin vetë që me 6.000 10.000 sajon edhe me në kontekstin e librit. Që ushtar që kanë nejtë në rresht mund të kenë konë 300. Po njerëz me armë, njerëz si me pasientin katon tanin, me marë pushkën, me rujt katonin tan para serbe, e me uvra, i kom pas, ndoshta, po jo thom 50.000 duka qenë. Që kjo është e përkita e luftës duka qenë. Dallon lufta e duka qenë, për luftës Zënicët. Që kanë bënë Rënicë? Disa komandanta që po e një kena pas që ka qështarë, nuk ta kanë lonë ty pushkën, se si i përshtatës. Jo dini, zyrtarëve të LDK që u kam lirë pushkën, s'boni me pas pushkën. Nuk ka qenë kështu duka qenë. Edhe me pas dashë, s'ka mujtë me kontrolu, se kom bonë, se kom desh me qenë ndrysh, duka qenë gjithë populli është armatos. Unë nuk mujtë ashtë i ti. 7 vjeçarët, 10 vjeçarët, pak e pushin... 14 vjeç, vëllavi jam, frashi, ka qenë luft, ma kanë e kom pas ndosje në Hagë, me fotografi të më honë që ka voqë kë. Ti jetë për të, publikisht? Po nuk është i vetëni, ta dish. Nuk është i vetëni. Nëse po di ka provlaun tem, siguroj që këtë 14 vjeçarë, që në konë zonë të lirë, të ngratë, nuk kam pas gjithë, jam e dora nej, minë zonë Serbia, ku me di që kam ju ndodhë, jam e nej që nej me marë nej push. Se 3 autoritete pas të shumë platë luftës, Apo me t'i vonja 2 konfirmime. E para... Jakub Krasniqi, Sulejman Selimi thonë rrëth 13.000. Po veti pra ata në qka pe bazoni për çka një të folë.
që ta që për i përmente, sigur që sigurej kanë pas koncept tjetër të luftës. Tu ka gjenë lufta, ju është donë këtë poplit. Kënej ka pas luft me njësi, a kanë pas ma pak armatim, s'kanë mujtë me pru, se kanë qenë marar kufirit, a ka pas arsuna tjera, po këtu i kanë seleksionu njështë kush ka marë push. Nuk ka qenë kështu, e keni përqelë procesin gjyqësor tonë. Edhe është folë, që shënë armatu skatunet. Unë pse kam qenë ushtarë, se jam pej ditëve të para, jemi themelus, jemi familje që kem kriju qatë lirisë të uqëkës. Unë nuk e kësoj drejten sot me thonë ati katonaj tem që e ka marë pushkën ma vonaj, mas 24 marshit, në 88, me thonë tashti si ushtarë. A duhet verifikuar deri në fund? Po pse jo, pse jo, shto njoni, unë jam rast për rast mu shërtu. Edhe nëse ka, jo aj që ka qenë 14 vjetë, se Bovaki aj që ka qenë 14 vjetë, ka qenë ushtarë. Po mund të ketë një që i ka 80 vjetë sot, e atërë kun 60 vjetë që s'ka qenë ushtarë, s'ka lidhe veç kjo aspekt. A mund dalohet si proces deri sa të verifikohet? Nuk janë dali pakat une, veteranve, se nuk i ndeshkoj ata që... Jo, atyre që s'janë veteranve. Kush e din, qaj që ta din le të më tregon, ka pas me edit prokurori, ja ke me vlandën, se më ka tregu kush është. S'ka mune qysh me edit. Le ta thot gjukata, kjo është kush është, edhe e respektuar narracionin. Pra, politikanët dalin zgjedhje, premtojnë vende pune. S'po mund të hapen shumë vende pune, e kanë zgjedhur një rrugë të shkurtër, ju japin para pa punuar duke ju bërë veteran të luftës. Të ardhura mujore do të kemi. Kjo përkthehet në vota në zgjedhje tjera. Në vetë populli, edhe shteti, çdo veterani ja kisha bërë një armë dorat. Çdo veteranëve edhe tri. Po, çdo veteran nuk kanë sen. Unë nuk e di kush është, se s'kam drejt ashtu, se unë para gjykoj edhe mu i thom dikujt që është, si e, nuk u xoj ashtu. Unë ishna që në gjithë, nëse gjykata e gjanë, që janë do, normal që e respektoj gjithë kush, është e drejta jo. Por, me më vetë mu Kosova, një armë me leje, a kësha bërë çdo veterani. S'ka hile, thoni ju, ose qëllime tilla që të përfitohen vota duke bërë veteran, me siguri ka. Nga një familje me siguri ka, mund të ketë, nuk po më që s'ka, po ka korrupsion në këto temat, mund të ketë në ta. Jem duke u tregu, mos thot dikush o numri ma në Dugajin, nëse ka të Dugajinit, që janë konë veteran gjoj vëlla jam, po mos thot numri ma se është ofendim për atë popull. Se kur konë lufta, s'kan pas qare, nuk e kanë bo me qef, është ofendim, mos që ofendo popullit. Ta shikurun me thonë, pse s'kini luftu në dikon tjetër? Nuk, është marë me thonë, në konë numëri ma në Dugajin. S'ka me protestat të shoqëri civile? Kanë drejt, shoqënia civile protestan, po unë se kuptaj pse kanë targetu Lumezhin, të ndajten. Nuk është nej monstrum ligjor, as monstrum çfarë do qoftë Lumezhi. Nuk ka dalë jashtë kompetenca. Po të paktën që është mesatare në asaj kush jem si vend. Unë profesionalisht nuk e njoh shumë se s'ka rame pas komë ditë çall, pe kohës jem tu në randelish, mendoj se është kompetent njeri. Në që është interesuar punë, tash nëse e kanë veç pretekst për me godit ta zomë s'ka bëni më shumë e ndoshta ta shpjegohet, po nuk hetohet që Lumezhi është nai si më thonë në njeri që ka bo gabime ligjore ose diçka tjetër. Nuk duket ashtu. Isa Mustafa në intervistën e parë që dha pikërisht për këtë emision para 3 ditësh, tha se me nivelin e shpenzimeve që po i bëni, nëse çoni mandatin deri në fund, shteti do të jetë në bankrot. Përmendi pra veteranët, i përmendi edhe shpenzimet e tjera, 53 milionshin e Bektelanenkas. Për 53 milionshin tha se nuk duhet paguar, nuk ka pse të paguhet dhe se është bërë gabim. Tani, kryeministri Mustafa, në fakt, në vjekeq me debatu me te, unë ka marrë punën prej ti, ka marrë me vovesh dalimin, nga jo që ka qenaj, s'ka marrë me vazhdu logjikat e ti qeverise. Me tonë të jetën, s'kisha pas që mu identifiku me ato logjika, me mënyrën që ka qeverisaj. Nuk ka drejt në ato që thot, është komplet gabim, zotnia. Veç i siguroj zotni Mustafas, që unë ja kom shtu Kosovës 53 milion veç me eskavator që i kom shtin punë. Kosovës ja kom shtu 53 milion. A do t'i paguani 53 milionet Bektelanenkas? Po, gjithë qysh po. Po se nuk e lo rrugën në shtylla, e me i hub 600 milion, me metë prej të SNS nej. Për budallakit e ti, edhe të ministri ti, Zharkut. A i tha se s'ka pas arsye që të rritet ka të shumë. Edhe nga janari i këtij viti kanë filluar penaltit që mund të jetë 1 milion, e shumta do të bëheshin 20 diçka milion. Pse se ka kry pra në kohë këtë, nëse po thotë kështu. Pse ma kalon atë në tavolinë? Pse ma kalon? Ka kryer Bektelanenka nuk ka qenë. Jo, pse ai mu ma kalon që do të voglën? Pse se ka kryer atë në atë kohë?
Që qanë të kry gavimet e ti, jem të mlu. Trashëgim dhurat për ati e kam 53. Do paguhet nuk ka kriju në kodet qeveristive, mos harronite. E kam tavolin prej qeveris Mustafa, njënën prej doqeve. Edhe fatmesisht që po e kryme, fatmesisht të kemi rrugën të kryme dhe në dhjetor, se dame do të shumë fishoshin. Dje u caktua dhe një zëvendës ministër nga AKR-ja? E ka dhënë ndërheqje një tjetër, e zhevën shumë me këte. Nuk po rritet numri? Jo, dhe i tash jo. Do të mbetet aty. Liberalizimi i vizave, kur? Shi që shpresoj shumë në fund të viti, po punojmë që të ndodhë. I kësha lutë gjithë që në inqonet rejët dhe pligjit që të kemë kujdeshin më të madhë. I kësha lutë qytetarët amon mos e mërë një rrugën e imigrimit ilegal, që po i bani shërë 2 milion njerëzve. Pra në gjdo refugjat potenciala që emigrant potencial në bo shumë shërë. I lutë mos u tani pa dokumente, pa këto se në bani shumë shërë si ven. Jemi duke punu, besoj të ta marim fund vitit. Zoti kryeministër, faleminderit që gjatë atë kohë për këtë intervistë të ditë shumë. Çdo herë i më shohën. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.